Si pyetje cili është komunikimi që e keni me elektorat, me teren, ka pas edhe shkrime që në fakt për një për të mirë apo për të keq një pjesë e madhe është e koncentruar në Prishtinë veç. A do më fol pa flasur? Vazhdo tani. Lejoni kështu, ndoshta të them 2-3 fjalë në çka edhe pajtohen, por edhe ka ndoshta nuansa tjera se si unë e shoh PTK-n. E para në idenë e reformimit të obliguar, unë mendoj që nuk qëndron 100%, sepse unë kur kam hynë parti në 2018, në kohën e Kadri Veselit, kam qenë pjesë e zgjedhjeve të brendshme që kanë ndodhur dhe ka qenë pjesë platforme reformimit faktikisht. Në këtu mund të flasë për shembull për degën e Prishtinës, e cila nga 13 njësi sa ka pasur, 13 në deg është i ka zgjeruar, domethënë, komunikimin e saj dhe platformën e saj në kuptim hapësinor në 75 në deg në atë kohë, duke punuar në terren dhe duke krijuar njësi të reja edhe të adresimit edhe të vendimarrjes, domethënë, për qytetarët. Dhe normalisht që shkundja pastaj që vjen pas shkuarjes së zotit Veseli, ka krijuar një momentum tjetër ku ti nuk mund të qëndrosh me ushtrues detyre i cili nuk ndihet plotësisht kryetar, por edhe pastaj, domethënë, ne nuk kishim dhe nuk kemi ende sot një përgjigje se sa do të zgjat procesi i Hagës, andaj ka qenë e detyrueshme që të kalojë nëpër një proces të shpejtë të konventës i cili e bjen një momentum për një kryetar të ri e që fakt sot e kemi me Imli Krasniqin. Vetëm për sqarim, por që në fakt që pjesa e reformës më shumë e shumë, dhe më thunë e idejnë që PDK-ja ka pas një proces gjithor të brendshëm, do të ketë pas 2 vitesh konventën e regullt normalisht në të gjitha njësit, në të gjitha nivellet. Por dera gjithmonë e PDK-s ka qenë e hapur. Besoj dini të gjithë ju, ka pas aktorë të shumë që kanë qenë pjesë e PDK-s, kanë hyrë në një proces të caktuar, kanë qenë edhe në pozicione vendimarrëse në një moment për një çështje tjetër apo për një nevojë tjetër, sot janë prapë pjesë skenës civile. Në këtë pikë besoj që për PDK-n nuk duhet kemi kritika, sot do që gjithmonë portretizohet me 5-6 njerëz kryesor. Unë edhe si civile kam pa ndryshe, ndoshta pse kom njohur njerëz të shumë brenda dhe kom kuptuar çfarë dinamike ka brenda. Kur jemi tek komunikimi me elektorat, normalisht që ka pas po ashtu edhe një moment tjetër interesant, kur kryetari Krasniqi ka vendosur që pjesë e kryesisë mos jenë deputetët, dhe kjo krijon një farë momentumi tjetër, që mund duket edhe pozitiv, po mund të ketë edhe ndoshta aspekte që mund t'i vënë në pikpyetje disa mënyra të komunikimit, se cili është komunikimi i përditshëm me deputetët, cili është statusi i politikës së përditshme, do të thonë që bëhet në kuvend dhe në jetën tonë të përditshme brenda vetë kryesisë, etj., por që e kemi zgjidhur edhe këtë si problem, sepse edhe nën kryetari i kuvendit, zotri Hoxhaj, edhe shefi grupit parlamentar janë pjesë e kryesisë, por pa të drejtë vote. Do të thonë ata janë një farurë listë, po edhe vetë kryetari, meqenëse është edhe vetë deputet, është pjesë e atij komunikimit të përditshëm me ne. Kështu që janë dy njësi pole që bëjnë kryesia bën politikën e partisë, dhe ideja të konstruktojë këtë vizionin, idenë se si do të jetë komunikimi, si do të zgjerohet komunikimi, si do të adresohen pak kënaqësit. Po, dhe ka nisur, po më besoj që po e shihni që strukturat tona veç janë në teren, kryetari Krasniqi dje nëse zgaboj ishte në Ferizaj, para 2-3 ditësh ishte në Vushtri me strukturat, kështu që, më thonë, ka...